Mirëpërshëndes të gjithëve shikues të ABC News, unë jam Fabela Hoxha, shatësira Shqipëria sot, ku do të shohim së bashku zhvillimet më kryesore, nisim më njëherë me lajmet edhe këtë të martë. Rruga nacionale Kallpaq-Janin do tjetë e blokuar. Ndalimi i qarkullimit nis në orën 10 dhe do të zgjas deri në një njoftim të dy të autoriteteve greke. Si pas njoftimit të policis, në këtë hark kohor, do të qarkullojnë vetëm mjetet e vogla, ndërsa do të lejohen mjetet e tonajit, nuk do të lejohen mjetet e tonajit të rëndë si autobuzët apo kamionët. Shkak i këtij bllokimi është protesta e fermerëve në vendin Fqinj. Ndërkohë këtë pamje që transmetojmë janë marrë gjatë natës ku sigurisht ka patur edhe ditën e djeshme një bllokim të qarkullimit të këtyre mjeteve të tonazhit të rënd. Do të shohim se cili se çfarë do të thuhet në njoftimin e dytë dhe kur do të vijojë qarkullimi normal i të gjithë automjeteve. Mirë, do të flasim fakt në këto momente për rindërtimin në qytetin e Durrësit, një qytet i cili u prek fort nga tërmeti 2019 dhe shumë pallate atje janë të pabanueshme, kështu që do janë disa lagje në fakt ku do të ndërtohen pallatet e reja për të vendosur ato familje që prej 2019 nuk jetojnë më në banesat e tyre. Për të kuptuar se kur do të përfundoj ndërtimi këtyre pallateve, pasi ka folur kryetaria e bashkisë Mirjana Sako për këtë çështje, ne do ta mësojmë në këto momente, pasi do të kemi një lidhje me kolegun Leonida Musa. Leonida, të përshëndes, kam pritur jo pak banorët e Durrësit për pallatet e reja, për shtëpitë e tyre të reja. Kur do të përfundoja? Ka një afat përcaktuar? Përshëndetje Fabiola, unë ndodhem pikërisht në zonën ku po ndërtohen rreth 1200 apartamente për të gjithë ata persona të cilët kanë mbetur të pastresë si pasojë e tërmetit që tronditi Shqipërinë mëngjesin e datës 26 nëntor të vitit 2019, këtu ku ndodhem aktualisht është një zonë e cila është në përfundime sipër përsa i përket ndërtimit të apartamenteve, si që thashe dhe pak më parë bëhet fjalë për rreth 1200 apartamente të cilët do t'jenë gati për të pritur të gjitha ta qytetarë që kanë mbetur të pastre pikërisht në fund të vitit 2024. Në fund të vitit 2024, përveç se kësaj lagje cila pritet që të përfundoj punimet dhe tjetë e gatshme për të pritur këta banor, do tjetë bërë mundur edhe në ndërhyrja në të gjitha zonat e qytetit të Durrësit tek banesat apo dhe tek pallatet të cilët kanë nevojë për rikonstruksione, këtu kanë parasysh pallatet të cilët janë klasifikuar si DS3 apo dhe DS4 të cilët aktualisht janë në punime sipër për të bërë gati dhe ata për të pritur banorët të cilët. Po sa hyrje janë aty, Leonida? Në këtë zonë ku ndodhem aktualisht është një lagje e re, e cila pritet të përfundojë në vitin përgjatë vitit 2024 dhe bëhet fjalë për rreth 1200 apartamente, janë pallate 4 kaçe, të cilat janë të pozicionuara në seksione të ndryshme të kësaj zone, është një zonë e cila ishte zonë tokë shtetërore, prandaj është parë dhe arsyeshme që më ndërtohet pikërisht në këtë zonë këtu. Është një zonë shumë interesante për sa i përket pozicionit të Fabiola, për vetë fakti se ndodhet pranë universitetit dhe pranë një zone e cila është në zhvillim e sipër, është pranë Durrësit, rreth 2-3 kilometra larg qytetit të Durrësit dhe pranë Universitetit Aleksandër Mojsiu ose Korpusit Aleksandër Mojsiu dhe pranë fshatit Shën Vlash, siç njihet nga të gjithë banorët e kësaj zone. Është një zonë interesante, një zonë e cila ka edhe komunikacion me qytetin e Durrësit, nga të gjitha anët ka komunikacion, qoftë me autostradën për të ardhur në Tiranë, qoftë për të shkuar në Durrës, qoftë për të shkuar në universitet, qoftë për të shkuar edhe në përpunte tyre të përditshme të gjitha ata qytetarë. Është një zonë aksesueshme, është një zonë aksesueshme që u vjen ndihmë dhe shumë komode edhe për gjithë ata të cilët do të shkojnë për të jetuar aty dhe të përfitojnë banesën që ju shkatrua nga tërmeti. Ti the që janë 1200 hyrje, 1200 banesa. Të gjitha do të përfundojnë brenda 2024 apo një pjesë e tyre janë në ndërtim sipër dhe do të dojmë më tepër kohë? Jo, jemi në fazën finale të punimeve të gjitha hyrjeve. Fabiola, po të gjitha hyrjeve, edhe vetë kryetaria e bashkisë Durrësit, zonja Mirjana Sako, ka dhënë një deklaratë për ABC News, ku deklaron që në vitin 2024, jo vetëm do të trehohen 1200 familje pikërisht në këtë zonë, po do të përfundojë komplet
procesin e ndërtimit të Durrës. Mirë, e ndjekim intervistën që ti ke realizuar me kryetarin e bashkisë. Lagjere e rindërtimit është një pasqyrë e punës realizuar deri tani, por përveç gërryrjeve që ne kemi bërë me këtë program në fusha të ndryshme, në spektër të ndryshëm, sepse rindërtimi ka pasur kapitullin e shkollave, ku është bërë punë jashtëzakonshme aty, ka pasur pjesën e rehabilitimit të pallateve me dëm të lehta, ku në Durrës janë bërë 500 objekte të shtrirë në të gjitha edhe njësitë administrative, por kryesisht në qytet dhe në zonën e plazhit Shkëmbë Kallajës, ku densiteti është më i lartë. Ka pasur ndërhyrjen e objekteve DS4 me një kompleksitet shumë të lartë, qoftë për hartimin e projekteve, por edhe për zbatimin e tyre në terren, të cilat është një proces në kantier ende. Dhe me qeverinë shqiptare, por në këtë rast me donatorët, kemi ndërtuar dhe objekte të ndryshme, një pjesë janë ndërtuar pikësore aty ku kanë qenë, ku sot familjet janë brenda këtyre pallateve të reja, le të themi, në kushte dhe standarde shumë më të mira sa ishin më herë. Ndërsa lagja e re është një model zhvillimi se si ne sot e shohim qytetin të zhvilluar. Pra, është një përgjigje ndaj fatkeqësisë natyrore që godit qytetin e Durrësit, por kemi treguar edhe një standard të ri të zhvillimit të një zone të re urbane, sepse kjo është një lagje që u ndërtua nga e para e ngas për këtë qëllim. Rreth 90% e punës është përfunduar tek përsa i takon objekteve. Me qeverinë shqiptare është bërë pjesa e infrastrukturës, akset kryesore, pjesa e sistemimit të kanaleve, por dhe vendosja e kanalizimeve të urave të zeza dhe të bardha në zonë. Aktualisht punohet me sheshet e vogla dhe pjesën e parkimeve, pra sistemimet e këtij territori për të bërë mundur që familjarët, banorët kur të futen aty objektit, pra mos jemi më brenda një kantieri, por lagja tjetër patjetër e përfunduar me të gjithë elementët urban që nga pjesët e trotuarve, sheshet e parkimit, ndriçimet e rrugëve e tjerë më radhë. Kështu që ne parashikojmë që 2024 është viti që do të bëjmë dorëzimin e këtyre apartamenteve, sepse punët kanë ecur, kantieri është në merit me shumë mirë atje, në mënyrë që të mbyllim dhe kapitullin e rindërtimit për sa i takon qytetit të Durrësit. Leonida, do t'jenë, si kundër e tha dhe zonja Sako, gjithë lagje do të ketë edhe të gjithë elementet urban, pra nuk bëhet fjalë për një investim vetëm në ambientet ose në strukturën e pallatit. E gjithë lagje do t'jetë investuar? Pa tjetër, Fabiola, çdo gjë do t'jetë gati për këta banorë për gjatë këti viti, me fusha sportive, me lulishte, me të gjithë shka që përmban një lagje moderne, do t'jetë pikrish në këtë zonë. Luma ta familjarë të cilët do t'a shijojnë. Pa tjetër, sidomos pas tërmetit, të cilët mbeten edhe pa një shtëpi, kështu që kjo është vërtet një mundësi shumë e mirë. Leonida, unë të falenderoj shumë për këtë raportim. Faleminderit juve. Dhe meqenëse jemi te ndërtimet dhe jemi tek pallatet dhe shtëpitë, do të flasim për një deg të re që është futur së fundmi në shkollën profesionale të Lezhës që lidhet me pasuritë e paluajtshme, siç është edhe ndërmjetësues për pasuritë. Por çfarë do të thotë kjo? Cili do të jetë roli i një personi i cili studion në këtë deg, pra ndërmjetësues për pasuritë e paluajtshme dhe se sa treg ka, jo vetëm në Lezhë, por edhe në Shqipëri, sa i përket pasurive të paluajtshme. Kolegu Gjergj Figuri, sigurisht që ka marrë më shumë informacione, ka realizuar dhe intervista, ka pyetur se çfarë do të thotë kjo deg e re, dhe në këtë raportim të drejtë për drejtë nga Lezhë, do të na e shpjegoj edhe në studio. Gjergj. Mirë, shohim që Gjergj bëhet gati për këtë raportim të drejtë për drejtë. Gjergj, jemi në lidhje, të falenderoj, si e? Përshëndetje, Fabiola. Atëherë më shpjego pak, ndërmjetësues për pasuritë e paluajtshme. Çfarë dege është kjo? Në fakt, jemi mësuar të njohim si agent imobiliar, që do të thotë janë ata që zhvillojnë pasuritë e paluajtshme, qofshin ato prona sipërfaqe toke apo objekte në ndërtim. Kjo, duke parë zhvillimin që ka pasur Lezhë vitet e fundit me ndërtime të shumta, por edhe nevojën për të zhvilluar prona në disa zona
intensive si që shtalja apo edhe zona e miratuar tashme për disa ndërtime specifike si që është Tirana Hedhën dhe kjo sigurisht do të kërkoj ekspert që ndërlill dhe ndërtuesit dhe zhvilluesit e këtyre pronave me blerësit dhe të gjithë aktorët të tjerë. Për këtë arsye tashme ka filluar këtë vit le të themi shkolla pas të mesme, konsiderot aja 2 vjeçare e cila do të kualifikoj dhe do të bëj profesionist edhe në këtë fush, kjo si një nevoj në fakt pas kontaktet që kanë pas me bizneset e ndryshme dhe dhe që kanë parë si të nevojshme, realizimin e kësaj shkolle të cilat duket se që në fillim ka patur kërkesë të lartë. Pra ka interes, ka interes nga të rinjtë? Ka interes jo vetëm nga të rinj, por edhe nga një moshë më e madhe, pasi kriteri vetëm është përfundimi i shkollës së mesme dhe kushdo më pas mund të regjistrohet. Në fillim u pretendua se mund të hapë vetëm një klasë, por që në fillim për shkak të kërkesës së lartë, janë hapur 2 klasa të tilla, bëhet fjalë për 30 persona tashmë të regjistruar dhe që në fakt do të ndjekin këtë shkollë për gjatë 2 viteve në orët e pasdites. Pra, duke dhënë mundësi që të shfrytëzojnë edhe ditën për të punuar për ata që janë në punë, pra nuk është të thënë se duhet jenë vetëm të papunë, mund të jenë edhe në punë dhe mas ditës duhet të frekuentojnë këto shkolla, këto klasa në fakt në mënyrë që të marrin këto dije dhe sigurisht pretendohet që jo vetëm të shërbejë për Lezhën, por për gjithë rajonin, sepse tashmë kjo shkolla është e para për rajonin e Veriut, ky thotë formati i ri është i pari për rajonin e Veriut dhe sigurisht do të vinë ndihmë jo vetëm personave të interesuar nga Lezhë, por nga gjithë rajoni i Veriut, përfshirë këtu edhe Qarqin, Shkodër dhe Kukës, të cilët tashmë do të lëvizin drejt Lezhës pikërisht për të qenë pjesë e këtyre shkollave. Në fakt, edhe interesi se sa do të zas le të themi vazhdimësia kësaj shkolle, sipas drejtorit të saj Bardhe Gjonaj, gjithçka do të varet pikërisht nga kërkesa që do të kenë qytetarët e rajonit të Veriut për të përfshirë në këtë shkolla, në këtë shkollë dhe këto klasa, dhe të paktën për një periudhë të konsiderueshme do të jetë shumë e nevojshme pasi deri tani agjencitë imobiliare, ato që kryesisht janë marrë me zhvillimin e këtyre pronave dhe me shitjerin e tyre, në fakt kanë qenë persona që janë marrë vetëm në mënyrë individuale, pra jo përmes një cikli studimesh dhe shkolle, por që kanë operuar vetëm nga një ori bazë të marra, ndërkohë që tashmë do të flasim për ekspert dhe ekspertizë edhe në kusht në mënyrë që të jepet më tepër zhvillim rajonit të Veriut në tërsi, por sigurisht, duke qenë se jemi në Lezhë, flasim për Lezhën, zonave me intensitet të kërkimit për ndërtimet e reja dhe për të zhvilluar pronat e reja, siç është Bregdeti Talës, që është miratuar edhe plani urbanistik i saj dhe pritet që të ketë ndërtimet e reja të cilat do të jenë për banesa apo edhe për tjetuar, por edhe për zhvillim biznesës dhe këto prona tashme. Ndërko, Gjergj, ti ke marrë intervjisë e drejtorin e shkollës profesionale, ty e ndjekim këto momente, të shojmë se qëfar thot ai për këtë degë. Në politikat tona të zhvillimit të arsimit profesional në shkollën Kolin Gjoka, është edhe hapja drejtimeve dhe profileve të reja në përshtatje me nevojat dhe kërkesat e tregut rejonal të punës. Dhe për hapjen e plus 2 vjeçarit, pas të mesëm, që hapet për herë të parë në shkollën tonë dhe në rajonin tonë, nuk ka ekzistuar më parë një shkollë pas të mesme, as më pak se sa 2 vjeçare, ne, si për çdo rast tjetër, bëm takimet me bizneset, me institucionet, morëm kërkesat dhe kërkesa më e lartë doli për ndërmjetësues të pasurive të paluajtshme. Kjo dhe për faktin se rajoni Lezhës, Shëngjini, Talja e gjithë zona ka zhvillim të jashtëzakonshëm të ndërtimeve dhe ardhje të njerëzve, qofshin ato nga zonat e Fella, por edhe blejnë të huaj hyrje në Shëngjin dhe në Lezhë, Tale e tjerë, dhe ne, pasi bëm këto takime, u arrit në përfundimin që i duhej shkollës kë drejtimi i ri, plotësuam gjithë dokumentacionin e duhur, ja dërguam Ministrisë e Prore, atëherë Ministria Financave dhe Ekonomisë, ndërsa tani kemi kaluar në varësitë Ministrisë Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, e miratuan
Shpallëm njoftimin për regjistrime dhe pati një bum të mal regjistrimesh. Zhvillimi i këtij lloj tregu është gjithnjë në rritje, siç e theksova edhe më sipër, dhe duhen ekspertë. Dhe ekspertët i përgatit kjo shkollë edhe në bashkëpunim me bizneset ekzistuese që ka rajoni jon, që do na pranojnë edhe këto nxënës për praktika dhe do zhvillohet vërtet më së miri ky treg dhe do i shërbejë gjithë rajonin. Gjergj Figuri, unë të falenderoj për këtë raportim të drejtë për drejtë nga Lezhë. Një shkëputje shkurtër, i kthehemi pas në studio. Mirë, jemi rikthyer në studio, vijojmë me lajmet. Gjykata e Lezhës ka dënuar me nga 30 vite burg në munges Oltion Vlashin dhe Claudio Përkolën si bashkëpunëtor në vrasin e Bujar Likës dhe Paulin Gjergjit, ngjarje ndodhur në maj të 2020-s në Kurbin. Vlashit dhe Përkola, të cilët janë shpallur në kërkim ndërkombëtar, u gjetën fajtor për veprat penale, vrasje e kryer në bashkëpunim dhe armbajtje pa leje. Për vrasin e Bujar Likës dhe Paulin Gjergjit është dënuar me burgim të përjetshëm Eduard Lamaj në rolin e ekzekutorit dhe me 3 vite burg Ilir Likaj në rolin e ndihmësit në këtë krim. Bujar Lika dhe Paulin Gjergji u ekzekutuan me breshuri plumbash, teksa po pinin kafe në një lokal në anë të autostradës Milo Thuman, ndërsa 4 autor vepruan me një automjet tip Golf Pesa me të cilin edhe u larguan. Policia e Sarandës ka arrestuar një 18 vjeçar i cili lëvizte i armatosur në qytet në pranga zhvën Ledion Vaja dhe gjatë kontrollit fizik ndaj 18 vjeçarit i cili në momentin e ndalimit nga policia udhëtonte me një motomjet, efektivët i gjetën një armë zjarri pushk, krer dhe municion luftarak që dyshohet se ky shtetas do të shiste në qytetin e Sarandës. Po ashtu arrestuan në flagrancë një 20 vjeçar si edhe nisi procedim në gjendje të lirë për një 17 vjeçar pasi nga veprimet e timore dyshohet se kishin dijeni për veprimtarin kriminale të shtetasit Ledion Vaja. Jemi rikthyer në studio, do të flasim për një fest tradicionale në Shkodër, siç janë edhe karnavalet që edhe këtë vit sigurisht do të organizohen mjaft bukur, por në çfarë datash do të jetë ky organizim dhe të gjitha detajet do të na tregojnë në një lidhje të drejtë për drejtë kolegu Simon Shkreli. Simon. Fest e bukur, fest tradit për shumë vitesh tani më në Shkodër, si kundër janë dhe karnavalet. Kur nis festa e karnavaleve dhe për sa kohë, pra për sa dit do të zgjasë, edhe na trego pak më tepër detajet rreth organizimit. Është një, si që thati, është një fest tradicionale, cila festohet në Shkodër që rreth viteve 1860 këtu në Shkodër. Tashmë këtë vit është vendosur që karnavalet të festohen me data 23, 24 dhe 25, jo si pas traditës së më parshme, për shkak edhe të organizimit, paktën ky ka qenë një themi kështu sqarimi i bashkisë së Shkodrës për arsye të organizative. Është vendosur data 23, 24 dhe 25, duke qenë se nga data 14 shkurt, pra që me Shën Valentin, katoliket futën në shtatjavshin e kreshmeve, ku konsumi i mishit dhe i bylmetit, dhe kryesisht mishit, nuk lejohet, themi kështu, dhe prandaj karnevalet duhet të kishin përfunduar deri me datën, deri në hyrje të kreshme, pra shtatjavshit të kreshme, të mërkurën e hirit, ose të mërkurën e përhimet, si që njëve në Shkodër. Po për arsye organizative, Bashkia Shkodër ka vendosur që të bën me datë 23, 24 dhe 25 të këti vitit, pra të shkurtit, pra në karnevalet në Shkodër, të cilat do përfshin 3 ditë. Një ditë do tjetë organizuar për fëmi, dita 2 do tjetë për të ri, dhe dita 3 do tjetë ajo djegja ti, si që themi nu këtu në Shkodër tradicionale, djegja dërdolecit. Kanë filluar përgatitet po bën, po zbukurohet qyteti, ka disa ditë që ka filluar aktiviteti. Shojmë gogja zbukurime, në faktë. Janë të angazhuar njësër faktorës, duke filluar që me shkolla, që me fëmijët, që me profesionistët të ndryshëm, të cilët janë mbledhur her pas here për të diskutuar rreth këtij lloji organizimi, cila do të jenë, do ketë spektakle me drita. Pra janë angazhuar të gjithë, do thuash? Janë angazhuar të gjithë faktorët, është krijuar një staf goxha i madh i organizimit nga ana bashkisë së Shkodrës, qoftë me persona jashtë bashkisë, qoftë edhe staf i bashkisë, cilët po merren me organizimin e dhe anëtarët atmosfera, Simon?
Po, tashme pas Shën Valentinit edhe ndjet atmosfera, sepse njerëzit edhe janë shkarikuar një fije nga ato emocionet e tepërta atë pritje të Shën Valentinit dhe tashme... Presin festën e maskave. Presin që të vendosin maskat, pastaj se si do ju shkoj kjo puna kur të vendosin maskat, a do din t'ja qëllojnë... Se mos u shkon më mbarë si për Shën Valentin? Do zoti. Ndërkohë, Simon, pritet të ketë vizitor, jo vetëm nga Shkodra, por edhe nga qytetet e tjera të Shqipëris, pra ka një, një ftes, le themi, nga Shkodra për të vizituar dhe për që gjithë qytetarët ta ndjenë dhe ta përjetojnë këtë fest? Po, është në fakt Shkodra këtë vit, qoftë edhe me marketimin e karnevaleve, datave që do mbahen, kanë filluar të paktën si pas informacioneve që kanë filluar personat ndryshem, qoftë nga Shqipëria, apo dhe nga vendet rajonit të cilet interesohen, kryen prenotimet të tyre në hotele për të kaluar tre ditë, duke qenë se qëllojnë pikrisht ditët e fundjavës, kur nis, pra, fillon prendon dhe përfundon të dielen karnevalin, dhe janë ditë të mbarat e miksu për pushime, që të vinë dhe të kalojnë karnevalin në Shkodrë. Është një tradit, në Shkodra ka përveç traditës së festimit të karnevaleve, ka edhe punishtet të cilat janë tradicionale në krimin e maskave veneciane, që është një e veçantë të Shkodrës, është një brend i Shkodrës, që është Venice Mask këtu në Shkodrë, që është një, dhe mishtu edhe, tamam është një brend i Shkodrës për organizimin e karnevaleve. Ndërkohë ti ke marrë një intervistë dhe një prej organizatorëve të kësaj feste, ndjekim këto momente. Karnavalet, si edhe kena thanë disa herë, po njekin traditën e vetë në Shkodër, po këtë herë vjen e multiplikume në 3 ditë dhe do tjetë një organizim tepër i veçantë. Flasim për datat 23, 24 dhe 25, ku 23 shi është një ditë e dedikuar fëmijëve me paradën edhe koncertin e tyre, 24 shi është një ditë e dedikuar të rinjve dhe 25 është një ditë e dedikuar karavanit tradicional. Natyrisht nërmjet këtyre ditëve ne do të kemi shumë eventet veçanta, të cilat siç e kena përmendur dhe më përpara, fusim pak atë frymën kontemporane të karnavalit, flasim për light show, flasim për ekspozit, për punëtori. Rëndësia karnavaleve këtë vit është risjellja e traditës. Pra, pa dashtë me rëndësh asë një loj organizimi që është bama përpara, sepse çdo gjë ka veçantinë dhe bukurinë e vetë, këtë vit do të kemi diçka shumë herë më të madhe edhe shumë herë më të plotë përsa i përket pjesës organizative. Përveç asaj prekjes elegante edhe kontemporane, do t'jen edhe bashkimi me dy qytetet e tjera cilat janë mirë njohura për karnavalet, Tuzi edhe Korça, duke e këthy festën tonë në diçka shumë herë më të madhe dhe në diçka shumë herë më gjithë përfshirëse për gjithë Shqipërinë. Simon, unë të falenderoj për këtë raportim, po sigurisht edhe për atmosferën festive që përcjell sa herë që Shkodra ka një fest apo ka një organizim. Faleminderit Simon. Mirë, një shkëputje shkurtër i kthehemi pas në studio. Jemi rikthyer në studio, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për një gjetje në fakt që ka dalë në pas të fundmi në lumin Vjos, në pjesën e fundme të fshatit Kashish të Fierit, ku rënja e nivelit të ujit në lumin Vjos ka nxjerrë në pa një varg të vjetër, gjatësia e së cilës është rreth 8 metra. Është gjetur ky skelet nga brinjtë e zonës, megjithatë Valbona Davidi ka qenë në zonë, ka pyetur qoftë banorët që e kanë gjetur, por edhe arkeolog për na shpjeguar se cilës periudhë i përket. Lidhemi në këto momente me kolegen Valbona Davidi. Valbona, të përshëndes, së pari na trego se kur është gjetur kjo varkë ose më sa ky skelet i kësaj varke. Bëhet fjalë për disa ditë më parë, ku është raportuar nga barinjtë e zonës se ka dalë në sipërfaqe ose ka dalë në shtratin, në pjesën anësore të shtratit të lumit Vjosa, një varkë e cila sipas banorëve i përket një periudhe që ka të bëjë me luftën, por disa prej tyre thonë me luftën e dytë botërore dhe disa të tjerë me luftën e parë botërore. Është një varkë, sikurse e tham, me gjatësi 8 metra, deri në një far momenti mund të quajë si një zbatim
zbulim misterioz apo një varg misterioze sepse ka debate ende për periudhën së cilës i takon. Megjithatë, pritet që ekspertët, duke e parë nga afër, specialistët, arkeologët, studiuesit, duke e parë nga afër të japin një përgjigje konkrete. Shkak ose le të themi shkak për zbulimin e varkës është bërë rënja e nivelit të vjosës në këtë pjesë të shtratit, sepse duhet kemi parasysh nuk ka rënje të dukshme të nivelit të vjosës, duke qenë se kemi të bëjmë me një lum që ka sipërfaqe të madhe dhe që kalon në terren fushor, por në këtë pjesë të vjosës, në afërsi të fshatit Kashisht, ka rënë niveli i ujit duke bërë që të dalë në sipërfaqe pjesërisht kjo varkë, sepse pjesa tjetër është e zhytur në shtratin e vjosës në pjesën e gurt, pra në pjesën me zhavor. Çka bën në fakt edhe jep shpresa se varka do të jetë ruajtur në gjendje të mirë për të patur një studim më konkret të saj. Arkeologët kanë folur, disa ditën e djeshme kanë bërë aludime se i takon periudhës mesjetare, por nuk kanë dalë zyrtarisht për ta sqaruar këtë, ndërkohë që zyrtarisht ka folur arkeologu i njohur Bashkim Vrekaj, i cili ka thënë se të paktën nga këshyrja paraprake që ai mund t'i bëj videove apo pamjeve, sepse nuk ka qenë në terren për ta parë vetë nga afër varkën, mund të jetë një varkë që i takon 100 apo 120 viteve më parë dhe që mund t'i përkas periudhës së luftës së parë botërore. Periudhës së parë botërore dhe ndoshta një betejë për cilën flasin dhe banorët, që në fakt e ngatërojnë dhe që është e kuptueshme, sepse legjendat ose folklori popullor nuk është i sakt ndoshta në përsaktimin e datave dhe periudhave e ngjarjeve. Por, si pas arkeologut Bashkim Vrekaj, mund këtë bëj me një betej gjatë luftës italo-austriake, pra gjatë betejave që mund t'jen zhvilluar në këtë pjesë të lumit. Në tërkohë, ajo që ka është rëndësishme për arkeologut, gjetja e kësaj varke, përveç asaj se çfarë mund të ofroj gjatë studimit më konkret të saj, është fakti se përforcon tezën se lumi Vjosa që ka qenë i lundrueshëm edhe në pjesë më të thella se sa mendohej më parë. Deri tani zyrtarisht ose me e provuar shkencërisht nëpërmjet provave arkeologjike dhe studimeve apo të dhënave historike të antikitetit, është folur se Vjosa ka qenë e lundrueshme nga Bregdeti, pra nga zona bregdetare deri në Apolloni. Por deri në frakull, ku përflitet edhe për nimfeun e frakullës, pra ku kemi edhe prova të dukshme për nimfeun e frakullës, dhe tashmë mund të hidhet teza se Vjosa ka qenë e lundrueshme si pas arkeologut Bashkim Vrekaj deri në Bylis, pra deri në pjesën e Mallakastrës së sotme, sepse kemi të bëjmë me një lum i cili ka gjerësi të shtratit, por edhe ujra të mjaftueshme dhe të qeta për të lundruar në pjesën më të madhe të vitit. E kuptoj, ndërkohë ti citoje faktikisht her pas here edhe arkeologun të cilin ti e ke marrë në intervistë, por edhe banorët aty e ndjekim në këto momente. Për sa i përket gjetjes në fjalë, nuk mund të japim që tani një opinion për kohën se kujt i përket. Domthonë, është mesjetare, është më e vonë, sepse kërkon analiza më të detajuara, por shikojnë edhe mënyra si është ndërtuar, çfarë ka pasur në të, kështu që nga kjo pikpamje besoj se mund të jetë një varkë e para 100 ca vjetësh, ndofta që lidhet me luftën e parë botërore, sepse lumi Vjosë shërbente edhe si kufi midis austriakëve dhe italianëve gjatë luftës parë botërore. Por ajo hap problemin e përdorimit të Vjosës si lumi lundrueshëm, një traditë që vjen që nga antikiteti, sepse dihet që Vjosa kalonte në antikitet pranë Apollonisë, shërbente si port lumor i saj. Dhe nga kjo pikpamje, kjo të regon që të paktën nga Bregdeti dhe në Apolloni ishte i lundrushëm, por ndoshta dhe më thellë, sepse ne kemi autor antik që bëjnë fjalë për trupat romake që zbarkonin dhe strehoheshin në kampin ushtarak romak pra në Nimfeut, që mendohet që të ka qenë në zonë e Frakus, pra në këtë zonë afërsisht. Kështu që nga kjo pikpamje, lumi ka qenë i lundrueshëm pakën deri në këtë zonë. Unë mendoj që lumi ka qenë i lundrueshëm ndoshta edhe deri afër Bylisit. Këto varka shërbenin për shumë shpejt për lidhjen e fshatrave. Lidhesh fshati Kashisht me gjithë zonën këtej,
me zonën e Vlorës. Edhe përdorej për tregti. Këtu hidheshin më përpara që bënin tregti, shkonin në pazar në Vlorë dhe vinin. Edhe për këtë përdoresh. Si është quajtur këtë vend këtu? Këtu është quajtur Gjemia e Shkëmbit, i thoshin shumë shpejt më përpara. Edhe përdoreshin varkat për të hedhur tutje dhe tu për banorët. Nga vetë emri që ka, do të thotë që këtu ka pasur disa varka, apo jo? Po, ka patur varka. Ka patur midis fshatit Beshisht dhe Varibop në Hambar. Në Hambar edhe atje lidheshin prapë që bënjën tregtin me zonën e Vlorës. Edhe këtu, në Kashisht. Ka patur një betejë midis Austrisë dhe italianëve këtu. Si të tregonin edhe plejtë më përpara, është bërë një betejë madhe këtu midis Italisë dhe Austriakëve. Dhe këtu kanë ngelur shumë ushtarë edhe të vrarë. Po i qënkone zogut është ajo, që ka pasur Italia fashiste, se këtu lartë kanë qërë partjet italiane. Këtu të marish, vetëm brume, kodra, per tunele. Edhe kanë qenë italianët atje, dhe lumi ka i kur andeanës, nuk është a bardoshina, dhe kanë këthyrë me rjetë që erdi të lumi. Kanë shpjegimin e tyre dhe banorët, si kundër e thete ti, bazuar tek legjendën, megjithatë janë studiuesit, arkeologët, të cilët do të përcaktojnë eksaktësisht se cilës faze, cilës periudhi përket kjo varkë, e cila është gjetur pak ditë më parë në lumin Vjoz. Valbona Davidu, unë falenderoj shumë për raportimin tënd të drejtë për drejtë. Ditë në mirë. Spitalet Shefqet Ndroqi dhe i Tramës të Tiranë po mbajnë ngarkesën edhe të urgjensave të QSO-s që janë zhvendosur aty prej dy javësh. Pacientët thonë se stafet po ofrojnë shërbimin e kërkuar. Ndjekim me Masha Zivarin. Prej më shumë se një jave, urgjencat kardiake dhe ato kirurgjikale të qendrës spitalore universitare Nën Tereza janë referuar në dy spitale, në sanatorium dhe në spitalin e traumës. Pavarësisht se janë i njëjti personel mjekësor, po punojnë me dy fishin e pacientëve, por me gjithë këtë, pacientët thonë se shërbimi nuk i ka munguar. Si u duk situata brënda, kishte plot? Jo, brënda po, kishte. Shërbimi ishte shumë i qetë, i shpejtë, dhe njerëzit ishin sipas orientimit mjekësor. 127-ën apo erdhët vetë? Jo, ne jemi afër dhe erdhëm vetë. Si ju duk shërbimi brenda? Kishte mirë, doktori shumë mirë, infermieret po bonin punën. Jemi shumë të kënaqur. Kishit fluks? Po ka. Ka fluks. Infermieret në kom, po çdo gjë është në rregull. Krahas urgjencave të Tiranës në Spitalin Shefqet Ndroqi reqiten edhe rastet e rënda nga rrethet. Jo vetëm nga autoambulancat, por fluksi shtohet edhe nga ata pacient të cilët zgjedhin të pareqiten me automjete personale. Edhe Spitali i Traumës po përballet me një fluks të shtuar nga urgjencat kirurgjikale të QSO-t. Siç duket edhe nga pamjet, në oborrin e spitalit ka një numër të lartë familjarësh që presin. Spitali i Traumës ka një avantazh. Edhe gjatë kohës së pandemisë, urgjencat kirurgjikale janë referuar për një kohë të gjatë pikërisht këtij spitali. Ndaj, pavarësisht fluksit të shtuar, mjekët kanë eksperiencën e nevojshme për ta përballuar. Urgjenca e QSO-s që prej ditës së diel ka ndërprerë shërbimet për shkak të një incidenti me aparaturat e imazhërisë në katin e nëndeshëm të Godinës. Ditën e martë, pritet që Ministria e Shëndetësisë të dalë në një deklaratë zyrtare për të njoftuar se kur do të rinisin shërbimet. Në fund të marsit do të jetë gati për qarkullimin e automjeteve. Loti i parë e aksit Elbasan Qafthan, ky segment është pjesë e koridorit 8, zëvendës kryeministri Balluku thotë se do të kërkohet financim edhe për bypassin e Elbasanit, projekti të cilit tashmë ka përfunduar. Loti i parë i aksit rrugor Elbasan-Qafthan do të hapet për qarkullim në 31 mars. Zëvendës kryeministri Abelinda Balluku, njëherësh ministre e infrastrukturës dhe energjisë, ka inspektuar punimet në këtë segment ku tashmë ka nisur asfaltimi dhe brenda pak javësh do të jetë gati për qarkullimin e automjeteve. Ky lot me gjatësi prej 5 kilometrash do të ndikojë në lehtësimin e lëvizjes në këtë zonë. Pjesa e rrugës së vjetër do të bllokohet dhe trafiku do të kaloj mbi rrugën ku ne po ecim në këto momente dhe ndërkohë në rrugën e vjetër do fillojmë të mbushim për të cilë nivelin në të njëjti, pak a shumë në të njëjti nivel me këta anë të porsis dhe më pas me shtresat asfaltike.
është një punë që do përpjekje, sepse pashë kontrata përfundon në 31 mars të këtij viti. Pra, diku për 6 javë ne do të kemi komplet lotin e parë të autostradës korridorit të 8, pra Elbasan-Shaftan, të përfunduar. Për të aksit rrugor, një investim i rëndësishëm është realizuar edhe për mbrojtje lumore. Nga ana tjetër kemi një mbrojtje lumore të bërë në mënyrën më të mirë sipas studimit që ka qenë pjesë e studimit për ndërtimin e korridorit. Sfidë mbetet bypassi i Elbasanit ku më njëherë pas detajimit të projektit do të vijohet me procedurat e financimit. Direkt në përfundimin dhe detajimin e projektit, ne do jemi të gatshëm që të fillojmë më pas dhe të hedhim hapat për sa i përket buxhetimit edhe garës për bypassin e Elbasanit, duke pasur parasysh dhe diçka shumë të rëndësishme që në zonën e bypassit ku do ndërtohet bypassi i Elbasanit, ne kemi nisur punën për projektin e madh të pistës së Formula 1. Aksi Elbasan-Qaftan është pjesë e rëndësishme e korridorit të 8. Ndërtimi i këtij aksi do të lehtësoj qarkullimin e automjeteve, duke shkurtuar kohën e udhëtimit si dhe duke rritur njëkohësisht parametrat e sigurisë rrugore. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Më tepër njoftë të klikoni në webin tonë abcnews.al për gjithërat të tjera zhvillime, gjithashtu ju mund ta ndiqni edhe në radio në frekuencat 105 FM. Në edicionin e mesditës do të jeni me kolegin Kassandra Pali. Faleminderit që na ndiqni.